Lulebor i rikthehet qytetit të Shkodrës pas gati 30 vitesh. Ky festival i dedikohet këngës qytetare shkodrane, ku të gjithë artistët shkodran janë angazhuar që të sjellin në nivelin e duhur artistik. Ky festival sjell në skenë emrat e njohur të muzikës shkodrane, ku në datat 26, 27 dhe 28 dhjetor, ky festival do zhvillohet tek Teatri Migjeni. Për këtë organizim të festivalit të këngës qytetare Lulebor, organizatorët shprehen: pas 30 vitesh, Bashkia Shkodër organizon festivalin e këngë qytetare, të cilin e kemi titulluar Lulebor, jo pa shkak, por këtë pjesë të emrit do ja lëmë surprizë edhe netve finale. Ky festival vjen me krijimtari tërësisht të re, e mbështetur fort nga Bashkia Shkodër. Kemi parë dëshiren e madhe për këtë rikthim të muzikës qytetare në Shkodër. Dëshiren jo vetëm të artistëve, por edhe të qytetarëve të thjesht. Ky është një aktivitet që prej shumë vitesh, pra për rreth 30 vite që ka mungu qytetit tonë. Du me përmend këtu angazhimin e shumë forcave artistike që ka qyteti jonë, duke fillu nga kompozitort, autort e teksteve, kangtart, e duke unal në veçanti të mjeshtrit, të specialistat, instrumentistat, që ka në mitri javë, që napin në mesin e tyne, konkrete për realizimin e këti aktivitetit. I falenëroj gjithë aktorët që morën pjesë edhe që bajnë të mujtën realizimin e këti aktivitetit. E theksoj edhe njëherë kishte gogja volume dhe gogja punë për një arsye të vetme se çdo gjë u mor nga embrioni edhe deri në momentin e fundit çdo gjë do të jetë live. Festivali këngës qytetare Lulebor synon që të risjell muzikën e pastur qytetare shkodrane, duke ju rikthyer një traditë të hershme të qytetit të Shkodrës që prej shumë vitesh ishte lënë në harresë.